Zyra komunale për komunitetet dhe kthim kanë nisë një muaj debat publik për draftimin e planit të veprimit për komunitetet Roma, Shkali dhe Egjiptian. Ka pasur reagimin e organizatës Prosperiteti Meseline Gjakov kundër përfshirjes komunitetit Egjiptian, bazuar në vendimin e cilin e ka marrë ish kryeministri i Kosovës për largimin e këtij komuniteti nga strategjia e përbashkët, me qëllim që të shikohet mundësia që një dokument i ngjashëm të realizohet veçmas për komunitetin egjiptian. Si që dini, Komuna Gjakovës me bashkëpunim me projektin KIM, dhe më thonë Rjeti Kosovar për Asilë dhe Kërësim, kena mbajtur tre takime, ku takimi i parë është diskutu për minxer nevojat dhe rezultatet për analizës gjendjes që është në Komunën e Gjakovës. Takimi i dytë ka pas bëj me nxjerrjen e objektivave edhe aktiviteteve të planit lokal të veprimit. Ndërsa takimi i tretë ka pas të bëj me planifikimin e buxhetit për këtë plan. Do më thonë koha një muj ditë ka kalu për e cila u konë shpallja ka qenë një muj për me jopë se cili vinesh sugjerimet dhe komentet para se me dollë në asamblejnë komunale për mua aprovu. Më thonë, dhe ta që kena respektu gjitha procedura që neve na duhet si komun për me një plan dhe primi që duhet për me dollë në asamblejnë për më miratu nga antarët e kuvendit komunal. Edhe sot jena mbledh për mi marë sugjerimet e dokumentet të fundit para se më bo draftimi final i planit lokal dhe krimit për komunitetet Roma, Shkali, Egjiptian, përfshirën e komuniteteve. One e ku marë dhe që tash, dhe më thonë kena marë veç dy komente dhe sugjerime, një prej OJQ-s Roma in Action, e cila ka ndruhe mërtimin tash është OJQ Amareo Ternipe. Ka qena Mare Ternipe dhe tani është Roma in Action, edhe për mësimin fakultativ gjuhës Rome, që ka përbuzun në takime që ka marrë pjesë edhe nuk ka qene përshine. Pashtu edhe prej organizatës për prosperiteti, kena marrë disa komente ku dënë distancimin nga kjo në komuniteti egjiptian, edhe të më tonë e keni fjole nëse do një mjë akumente dhe sugjerimet fundit qka po diskutohet. Edhe pse i diskutum para se me hapë zërtarisht në atakimin, i diskutum gjitha problemet që i kena, po njeve për nametet mi ljupë edhe një dokument për zyre që kërëministrit ose zyre të kabit Haradini, zyre për qeverisit mirë që është, për me pa një dokument që saktësisht shka ka ndodhë dhe me qëfar dokumenti është tërhek komuniteti egjiptan. Na bëq javën e kalune e këna marë zërtharisht strategjin komtare për komunitetin Rëmë dhe Ashkali pa përshirën e komunitetit egjiptian. Por për largimin e komunitetit egjiptian, dikush është kundër dhe vlerëson se me nga largimin e strategjisë, ky komunitet nuk do të mund të përfitoj projekte në të mirë të komunitetit. Bashkim Kurti e ka ndru pozitën është për kysë, po Bashkim Kurti nuk do të hek kur dorë për me bashkëpunu për komunitet. Edhe s'ka zotë që më tërhek, mu që vek për asaj që une më konë apet më angazhu, se edhe shumica në parlamentin e Kosovës, sot e incizional bumin, knon, që din, ma staj den me folë për komunitet. Apo mërvesh edhe e incizion një seri, mas në e kena qohët edhe folë për komunitet. A o kuptu, sa të mundë gjithë kush i shkatë të këtë shef me bo. Në ka mundësu qeveria, demokracu, në ka mundësu. Një, e dyta, prej te e po kërkoj, të lutëm, mes në thirë tjetër herë, ose tjetër arku në thirë, lupin që të dokumenta, ju si zyre komunale, habitit akuna do tjetë, në basë shatët është që ka, edhe, të lutëm, njoftona një neve si grupë, në bashkë që sejt, në bashkë që sejt, në bashkë që sejt. Njo, edhe e dyta, masi e kryrim këtë që ato. Eni, vetni, kush po do mu distancu për qëti grupi, në të bëhet vendimi i ri, i kryetarës, ase kush do tjetë kuna, që këj vendim në të shkyjet, në bëtet për fuqizimit, në të dalin antarë qërës dhe dojnë më konë, edhe, mas në e, mui me vazhdu me që to shka ki përmën. Për ndryshë, pa një dokument, të cilët une nuk e ka, se se ki dy, nuk po hi aty, po i kërkoj për jush si zyres, i kap një mërë një dyp një ju, pse për jush, përshkak se antari i kryesor i këti grupit është armeti. Edhe ajnët në lamërë neve, kretëve antarve, në bosh që se i bosh që kjo,
Kjo më në kundra as që du dikonin mi qitë me zorë bënë ti me këto bënë ti, jashtë asaj. Problem të madhe shofin edhe organizata ndërkombëtare të komunës së Gjakovës, ata këtë kauze quajnë shqetësuese për sponsorizuesin e planit, të cilin e kanë ditur për largimin e komunitetit egjiptian dhe prap kanë marrë një vendim, sipas tyre me qëllim të caktuar. Këtë e vlerësojnë edhe me një problematik sepse komuniteti egjiptian në qytetin e Gjakovës, ku ky komunitet përbën shumicën me raport me komunitete tjera pakic. Po fakt që janë specifikat e pushtetit lokal edhe qendror. Po qitoj ki shumë gjona që të ndalidhen me ndërhyrjen e organeve qeveritore. Instituciones dhe qeveritore. Ska me ndërhyrj kur për bre. Po se ju sërni, po një përmes ma qenë kuaj të është bashkë modës. Kushtë në qërë veshë pak bre. Po të mi poti një dokument njës për një të këllë për Gjermanis për vendit për. E ma që... E ma e kam të thonë në fojt i arëti e dojt për strategjis nuk kom punë me ty. Une... E ma qërë... Ku se jemi kardohem në qëtetën në vetë i kemi qëto unë të shmërimi kryu. Une të kompl Unë e kuptoj autoritetin edhe e kuptoj autonominë edhe primit ju si pushtet lokal. Por nuk mundi me vëpru veç mas pushtetit qëndror. Pushtetit qëndror të që këndo se në vëpru. Bërë një kompetenca në caktume që pëthet specifika, një e dyta, ta shumë për të forë. Po që e marë që për atëre, pëse marë përre që kam i do të qeveria? Po, pëse përre që duhet mi do të qeveria për shkollim, të e mi duhet mi do komuna. Pse unë mjerë gjithë përre të komuna, s'kur ka obligim të qeveria. Po që të është halka që pëllypi me një formë ose tjetër, o mrena, o i ashtë, këta duen më kuen kompetencat komuna e mërë, ose si strategjit veçan, ose si përbashkë. Nuk bërë më putë halka. Mbetet të shihet se sa do të respektohet vendimi i ish kryeministrit Mustafa, lidhur me largimin e komunitetit egjiptian edhe në nivel lokal, nga planet e veprimit që janë rrjedhoje e strategjisë nacionale.